është vendi pazakont për të përfunduar një vetur, por lartësia këtij terreni nuk qe e pamundur për të arritur nga shpejtësia që kishte vetura, pjesët e së cilës tani më janë shpërndarë në copsa nga përplasja. E shpejtësia që shpiu deri në oborrin e një biznesi privat nuk qe e paqëllimshme. Televizioni ka mësuar se drejtuesi i automjetit ishte në përndjekje të policisë së Kosovës kur kishte humbur kontrollin e veturës. Vozici ka pësuar lëndime të rënda dhe i njëjti është dërguar në emergjencë. Megjithatë, drejtori i kësaj klinike, Nasser Syla, ka qenë i paqasshëm në telefon për të kuptuar më shumë informacione rreth gjendjes së tij. Deri në largimin e automjetit, që mori kohë disa orë, vendi është siguruar nga zyrtarët e policisë së Kosovës. E këta të fundit, në vendin e ngjarjes kanë konfiskuar celular e monedha metalike. E informacionet e televizionit i ka konfirmuar edhe policia Kosovës. Sot rreth orës 6 është raportuar se një person në Veternik po bënte vozitje të rrezikshme. Menjëherë me rastin janë marrë njësitet e nevojshme policore. Personi i dyshuar në hyrje të Prishtinës dyshohet se qëllimisht ka shkaktuar aksident trafiku dhe më pas duke mos përfilur urdhrat e policëve për ndalim, ka vazhduar por me vozitje të rrezikshme deri në fshatin Mazgit, ku dhe është vet aksidentuar. Lidhur me veprimet, vozisi ngarkohet me 3 vepra. Lidhur me këtë rast, policia ka filluar trajtimin e informacioneve, si dhe ka ndërmarrë veprimet e nevojshme operativo-hetimore në përpjekje për të mndryshuar dhe sqaruar të gjitha rrethanat që kanë karakterizuar rastin. Bazuar në të dhënat fillestare, në koordinim me prokurorin është iniciuar rast për veprat shkaktimi rrezikut të përgjithshëm, sulm dhe dëmtim prune. Aksidentet në trafik si vjet nuk kanë qenë të pakta në numër. Deri në shkurt, numërohen mbi 70 aksidente, ndërsa nga to kanë humbur jetën 8 persona që nga janari,